Mëngjes, jemi rikthyer në studio, pavarësisht se koleg Keli e zbuloi sekretin. Florenca nuk ka qenë me ne për 4 ditë, ka ardhur dje nga Jordania. Ju përshëndes gjithëve dhe mundohuni të bëni sa më shumë udhëtime për të kuptuar se sa vlerë ka jeta. Po me Florenca, të kishim lekë, do kishim bërë gjithë udhëtime. Kalove bukur apo jo? Po, në mënyrë të shkëlqyer, dhe falenderoj edhe grupin që ishte aq i mirë, aq të sjellshëm, aq të respektuar dhe me një botë të gjerë dhe të madhe. Faleminderit që botën e tyre e solle pranë nesh. Po. Mirë, nga Jordania ke ardhur me një recetë. Po. Po, i përshtatet. Po, i përshtatet. E ke ngrënë gjatë gjithë këtyre ditëve dhe do na gatuaj edhe neve. Jo, kishte në fakt, kishte edhe thjerza dhe fasule. Kishte, por që un konsumova ato gjërat për të provuar gjëra ndryshe nga ato që konsumojmë ne. Ne këtë e bëjmë shtëpi në fakt sa herë që duam bëjmë në gjell shtëpi. Provova një spec djeks atje dhe të kujtova ty u përcëllova. Je shumë e mirë. Okej, sup me thjerza dhe mish. Jo sup, është gjell. Gjell, okej, ne ta quajmë gjell. E preferuar është që të gjithë e duan. Duhet shpejt edhe kjo ka rëndësi. Ne do listojmë përbërësit dhe pastaj Florenca i ka bërë gjysmë gati. E dini pse, sepse do flasim më shumë për Jordaninë, prandaj. Patjetër. Mirë, për gjellën ose supën me thjerza, do na nevojiten këto përbërës. Kemi thjerzan, që janë diku te 200 gram. Kemi 500 gram mish, kemi një karot, një qep, 2 thelpinj hudra, 2 gjethe dafine. Dhe kemi arruar salsën e domates. Krip, piper, vaj ulliri, një lugjele, uthull, dhe kemi dhe salsë domatesh. Po, po. Okej. Atere, unë punën e kam filluar, sepse sigurisht të gjdo gatim do kohën e vetë. Kam bërë gati mishin, pasi e kam ka urdisur mishin, dhe po jap edhe faqen e fundit, dhe do të mbyll pjesën e vatrës ku është mishi. Pastaj në tigan kam grirë qepën dhe tek qepa, pasi të bëhe do hedh thjerzat, do t'i jap një kaurdisje dhe thjerzave dhe duat ju them që thjerzat i kam futur para prakisht në ujë. Shplajni mirë disa herë thjerzat para se t'i gatuani. Lëjni për gjithë natën në ujë ose 2 orë për para se t'bëni gatimin dhe kulojni ujën edhe bashkojni pastaj me mishin, hidhni dafinën, unë kam marrë gjethe dafinët të freskët të njomë. Dhe kemi edhe salcën e domates që do t'ja hedhim në fund. Do hedhë edhe karotat. Ta mbyll pak të lutem. Po. Tani Florenca, në Jordani ka shumë lëshmëri pitesh. I qajnë pitet. Shiko, në Jordani, Fabi, unë pash që bukën nuk e kishin qef ta servirnin. Ose servirnin bukë të vogla të bëra vetë, nga ato artizanale, ose një loj pite si krep, ajo pitja e thjesht e zakonshme vetëm me miel, me uje dhe me krip, as gjë tjetër nuk ishte. Por ke bërë një gabim të madhë. Qfarë? Në valigjen të ndë, po të kishe marë miel, ola, do të ku kishe bërë ca pite, do t'i kishe bërë ca pite, pita, tentova njerë të gatuaja diçka, por me vezë. Me vez të skuqur asy, që ato zakonisht përdornin vezën omolet, por me përbërës brënda, i idhnin domatet të grira imët, specat të grira imët, shumë imët, dhe i bashkonin, pasi e kishin bërë gati këtë lëngun për para, në tengjere, e idhnin dhe idhnin të gjithë këto perimet edhe i bashkonin atje që të gjitha. Gjithësi, me një nga lëra tonë që kemi këtu, për shëmbull me mjela ola, për shdo përdorim, që mund nuk ishe bërë jordanezve pite fantastike. Pa tjetër, dhe kur po bënd të vezën sy, unë tentova disa herë, sepse a i kishte një metod tjetër, e të shpon të vezën, pjesën e bardhë, që të hynë të vaji. Më kupton? Ose gjalpi në rastin tim. Ose gjalpi në rastin tim. Ndërsa unë i thasha të pjesën si që jemi mësuar në t'i bëjmë që e ngrem pak t'i ganin këshu, marim pak vaj dhe ja hedhim këshu nga sipër, i pëlqeu ati. Jo, se se din, të e besoj sa i duhet jetë në një shef guzhine që është atjesës. Pa tjetër, nuk në kanë tuar neve. Mirë, do vazhdojmë të një, qepën t'i e ke shtuar në të si që thatë, këtu ke qepa, Fabi priti një qikto dhe karota, duat ju them, që nuk është nevoja... Po, rrethore, pastaj ndaj prapë në gjysëm. Në katërsh. Po, nuk është nevoja që ti grini të imta, karota duhet të jetë, këte e mbylla, karota duhet të jetë e plot, një karot e plot, që ta shiojmë kur ta konsumojmë. Dhe, Fabi, me thjerzat mund të bëhen shumë gatime. O, Florenca...
edhe byrek. Se më ka marrë dhe malli për ty edhe dua vetëm të flasim, se më gjithë nuk u takuam. Ka ndodhur gjë, jo, njësoj siç më leja. Po, më thua. Por ajo fota që kisha publikuar unë. Po. Ato duken si thjerza aty. Jo. Po thjerza më ishin ato jeshilet. Po mirë, dakor, me ato jeshilet. Po, ato jeshilet janë shumë të vogla, Fabi. Ajo ishin çik me kokra të mëdha. Megjithatë, nuk i e afruar si gjithmonë, nuk kam ndjerë problem, i afruar si gjithmonë. Ne më thonë ja, këto janë. Po më duken fasule fare ato. Jo, jo, Florenca, janë thjerza. Nuk më duken. Po janë me patate, Florenca, sepse aty po, mundet që patatet zakonisht lëshojnë pak kështu lëng të trash të krem dhe pjesa e thërmuar e patates e kam mbuluar thjerzën edhe nuk duket saktësisht. Por nuk e besoj që ti të ke sjell një foto që nuk ka pas në titull thjerza. Pa tjetër, ja, o zot, ik prap një urdani se pas ka ardhur më e mirë. O, ashtu, e? Për mirë. Jo, do të them dhe një gjë. Po, të thuaj pak ndodhi që ti rrezikoje mos të vije. Po, atë ditë që ne hypëm në avion, nuk kaloi as 5 minuta dhe aeroporti i Amanit u mbyll. U mbyll dhe ne kemi brohuritur në avion, sepse do qëndronim në Jordani dhe nuk e di si do na shkonte puna. Do ishim me shumë fat. Po. E po, ti jem unë avion edhe mos jenë me fatë. Unë edhe Zana, një vajzë si puna ime. Vajzë si puna ime. O, Florenca... E përshëndes gjithë grupin e Jordanis ishin të mrekullushëm. Florenca, mendo pak atë skenarin ndryshe. Kë skenar? Nuk do vije. Po. Do mbesi... Jordani, nuk ishe si të vije. Shiko... Qëfar do ndodhte me jetën tënde, Florenca? Asi një gjë, do rria në Jordani edhe do flisja çdo ditë në telefon deri në momentin që do kthehesha, kaq. Çfar? Mirë, mirë. Unë se kam frikë fare avionin, zero. Unë e kam. Unë e kam zero frikë shmërinë avionit. Kam miq shumë pilot, stewardes. Ashu, e? Po, e kam shumë frikë. Ke frikë, mos ke frikë, Fabi, se ajo që do të ndodhi, do ndodhi. Nëse është shkruar për ty në momentin që ke lindur, që ti do vdesësh nga avioni, avioni do të bjerë mbi ty, mos hypti. Kështu që mos ke frikë për asgjë, ajo që do të ndodhi, Fabi, nuk ka shanse ta shmangë njëri, ti jesh e sigurt. Avioni është i sigurt, me të drejtën, se si stash... Avioni ka të njohë miq të 0% është shansi shumë. Kur fiket njëri motor, po ndizet tjetri. Vetëm nëse ndodhen sabotime, pastaj mund të tani të marrim këtë mishin, ta hedhim aty bashkë me ato. Mishi është bërë shumë mirë, tani kur të zihej do lëshoj aromën dhe lëngun e vet. Mishin thjesht e kemi kaurdisur në yndyrë. Po. Kaq. Tani, kjo do një procedur zjerje. Po, pa tjetër. Duar t'i kam pastuar për para se t'vija në guzhinë. Pa tjetër të pash, se po mos kisha par... Florenca, e kam timen. Do të besoja prap. E kam timen. Po. Atëherë? Do t'i shtojmë ujë, të marim pak ujë, ta japim dhe njëra të Fabi të lutem, që të marë pak ujë. Do t'i rjeshtojmë, duke shtuar dhe salcën e domateve që e kishim harruar. Atëherë, për gjellën tonë sot me thjerëza, Florenca ka përgatitur 500 gram mish, të cilin parë praktikisht e ka skuqur, 200 gram thjerëza, një karot, një qep, 2 thelpin hudhra, 2 gjethe dafine, krip, piper, vaj ulliri, një lugë gjelle uthull dhe salcën e domates. Tani, hudhrën e ka shtuar të kuthulla. Po, duat ju them anvisave që hudhrën, gjithmonë, pasi e keni shtypur mirë në Havan, ku do një ju, ta shtypni ose me ato mjetet moderne që kanë dalë që shtypin hudhra, bashkojni me uthullën dhe lërën e aty, uthullën edhe hudhrën, do të hidhni në momentin pasi gjela është bërë. Në momentin që gjela është bërë, përzjeni mirë të dyja bashkë dhe hidheni në si përfaqe për të ruajtur atë aromën. Unë tani më duhet të hedhë thjerëzat. Me thëmë të rritëm, dafin të njëmë nuk kam përdorë kur në... Unë shpete-shpete e këputa në oborin tim, edhe e sola. Ka shumë harëm të mirë, është më mirë këshu e njëmë, se sa e thadë. Pa vërstirë se shije në kamë shumë të thadë. Unë thjerëzat i kam larë dhe i kam shpëllarë shumë herë, tani po i hedhë këtu, këshu me lukë. Nuk në prish asë një punë, më thua i Fabi se të ndërprema? Jo, po thua që dafina e ka shien më të fort aromën kur është e tharë, se sa e një. Pa tjetër, pa tjetër, sepse është pjekur, ashtu si njeriu që kur piqet është më i mirë. Kishe marë mali me Florenca. Kishe marë mali, edhe mua, them drejtën. Po që ka më kësiel nga Jordania?
Po të kam sjell një dhuratë të vogël që të ta kujtosh, sepse e meriton. E them seriozisht, ja kam sjell. Ja kam sjell dhe ja kam lënë aty tek zyra e saj. Më zi pres tani të ikin në zyrë. Atëherë, po, ja ti hedhim të shtojmë të gjitha thjerrzat, po, do shtojmë dhe salcën. Po. Do shtojmë dhe hudrën me pak uthull, po, dhe atë degën e dafinës. Dhe do ta lëjmë të sjej derisa lëngu të avulloj, edhe kjo të bëhet një gjell kremoze edhe e lidhur mirë me njëra tjetrën, sepse aty qëndron shija. Si tinës, pashë që kishe marrë dhe gjalpë. Kisha fut një qikë, unë sri do të pa gjalpë ti e ditë, ami. Gjalpë ja tje në Jordani ishte fantastik. A, me fjore, të tani, doja të meri atë pune. Kërkuam gjithandej, sepse doja të bleja pak mish deveje, edhe të merja dhe pak qumësh deveje, se në thanë ata tek qyteti i beduinve, që të dy këto gjëra janë të mrekullueshme për shëndetin e njeriu. Nuk i provuam. Kushtueshëm? Provuam vetëm mish deleje të pjekur brenda në grop në dhe. Ishte një mrekulli. Nëse doni të thoni kurseni ato lekë dhe shkoni që të provoni këto çaste, këto momente të mrekullueshme. Kur të them janë të mrekullueshme, të mrekullueshme. Pavarësisht se Jordania ishte Amani ishte një qytet me pjesë të varfër dhe me pjesë të pasur, ashtu siç janë të gjitha shtetet, që është një pjesë shumë e pasur, që ndërton dhe bën bukurira, janë dhe ata njerëzit e zakonshëm të thjeshtë, që jetojnë me të ardhurat që përfitojnë nga puna e tyre e thjeshtë. Përballë teje ndihem shumë e varfër tani. E di pse? Pse? Që qenë në Jordani, unë të shtunën jam në Gjermani, të dielën në Holland, kthehem vonë. Kam zgjedhur dy vende që s'janë asgjë para Jordanisë. Dgjaj, bukurinë e një vendi e bën historia. Po. Dhe aty kishte shumë histori. Dhe më pëlqeu një ndër rregullat dhe ligjet që kishin që gruaja nuk ishte detyruar të punonte. Dhe në momentin që ajo dëshiron të punojë, ka të drejtën absolute, të gjithë të ardhurat që merr në punë i mban për vete. Ikim. Prenca të lumshëm duart. Atë po shtojmë për bërësit e fundit. Gjithsesi, sot gatim nuk do gjeni në faqen tonë zyrtare, por do gjeni historinë e mrekullueshme të Florencës në Jordani që ka nisur sot. Të vazhdoj sa për gjithë. Edhe në Facebook shkruaj çfarë më vjen në mendje. Të gjitha i shkruaj i përshtazë me një fotografi atje. Pale udhtimi që ishte në shkretë të tiri, ishte fantastik. Përta në ruaj për nesër, të episodin e dytë. Do të lëmë të zije i gjellën, diri sa, si shta Florenca të bët, a i lëngu i trash, e të dalë një gjellë e shishme. Par tjetër në temperaturë mesatare, jo të lëmë që duar. Florenca, ne bashkë do shimë i nesër, ditë të bukur sot. Falim derit.